Përshëndetje edhe për ju Egzona dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Gjaditës e djeshme ka ndodhur një ngjarje në Mitrovicën e Veriut, më saktësisht në Zubin Potok, një grup alpinistësh apo bjeshkatarësh nga Kosova janë sulmuar nga disa persona sipas policisë së Kosovës, tashmë e vërtetuar, nga disa persona serb. Për të na treguar në përgjithësi për të ngjarjen se si ka ndodhur këtu pranë vetes kam alpinistën Arineta Mular. Arineta, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për teja dhe përshëndetje për Egzonën edhe për gjithë ata që puna ndjekin. Arineta, mund të na tregosh në pika shkurta se çka ka ndodhur dje gjatë ditës së djeshme? Ndoshta veç sa për një me boni për shkrem, Kosovo Mountain Club është një klub që e kemi themeluar bashkë me Adriatik Gacaferin, Dhuratën dhe Adnanin. Për shkak të Covidit, ne nuk kemi pas mundësi prej vitit kaluar me prit turist ndërkombëtar, për shkak të kufive të mbyllur, andaj ne kemi hapur këtë klub prej vitit kaluar që çdo weekend ne i bëjmë evente publike që i shpërndajmë ato në rrjetet sociale, edhe kështu jemi udhërrëfys malor për vendore, domethënë për Kosovën, edhe po bëjmë kështu udhëtime mbrana Kosovës edhe në rajon. Kjo që ka ndodhi dje, para një jave ne kemi vendos ose publiku eventin në Zubin Potok. Ne thjesht si bjeshkatar gjithmonë menojmë për me shpërnda një mesazh shumë paqësor tek të tjerat nëpërmjet natyrës. Ajo që ka ndodhi dje me të vërtetë ka qenë të mërshme, sepse nuk është diçka që e kemi prit për marrë deri në atë pikë. Gjithsesi kemi qenë 55 bjeshkatar. Ecja kam menduar të jetë e gjatë 14 kilometra vajti ardhje. Pika nisjes ka qenë në liçeni i Ujmanit dhe gjithçka shkoi mirë, transporti nga Prishtina deri në Zubin Potok, kemi qenë një autobus i madh dhe një minibus. E kemi fillu ecjen, e kaluam njërin prej fshatrave, pastaj në fshatin e dytë patëm një takim kështu spontan me njërin prej banorëve serb, i cili jashtëzakonisht na priti mirë, madje edhe foli në gjuhën e tij bashkë me një bashkëtar tjetër që e njeh ke gjuhën serbe. Prej aty filluam ecjen, vazhduam ecjen dhe më pas 15 minutave ka ndodhur të shtënat e zjarrit. Distancën e kemi pas, nëse dëshironi taman me ja u spjegu, prej këto, domethënë kaç ka qenë distanca me dy persona të cilët kanë shtënë zjarr përpjet. Është mirë me u cek që Adnan Beqiraj, Fidana Bazi, dy prej guidave të tjerë që kanë qenë dje, kanë qenë në frontin ose në vijën e parë të ecjes bashkë me Donikën edhe dy bjeshkatarë të tjerë të cilët edhe kanë pas mundësi të shohen dy persona. Derisa grupi jonë, unë kam qenë pas tyre dhe të tjerët kemi qenë shumë ofër. Çka ka qenë shumë interesant me cikë, ndoshta që po t'i kishim pa në rafsh, normal që na nuk ishim ofru, sepse kishim pa që është rrezik, sepse nëse është një njeri me armë, sigurisht që largohësh, por e kemi pas një ngjitje pak të lehtë dhe pas ngjitjes nuk kemi pas se çka do të kemi, do më thonë, bi atë ngjitje. Këtu Arineta, në faktun edhe këtu desha ndalem, ju do të thotë keni arrit me identifiku personat që kanë qenë kështu ofër edhe paraprakisht a keni pas ju leje për kalim në atë zonë bjeshkëve? Si klub ne kemi kërku zyrtarisht është të shkruar e-maili. Kjo është që po na bën ndoshta më undje keq, sepse po të ishim shku pa paralajmërim, atëherë ishim ndje ndoshta fajtorë dhe ne vetë si organizator. Policia ka qenë informuar, organet kompetente ka qenë të informuar. Tash unë si qytetar e Republikës Kosovës, unë mendoj që autoritetin unë ja u dhuroj edhe i besoj policisë. Në momentin kur themi policë kemi një respekt ndaj tyre. Ndoshta prej në eventet e ardhshme nëse do të organizojmë, ne do të sigurohemi që pa i pa policë aty që janë tukë e japë siguri, ne nuk do të vazhdojmë ecjen. Po kësaj radhe ne menduam që gjithçka ka qenë sigurt dhe mirë, e kemi dërgu e-mailin, na kanë thënë që do të dalin dhe ne pritëshim që ndoshta me kalimin e metrave ne do të ndeshemi ndoshta me policë, të cilët veç kanë dalë për me shiku situatën. E di që Zubin Potoku, liçeni Ujmanit, do më thonë është një prej tematikave që jemi mësu më po në nivellet të tjera të politikajve ose të takimeve. Ne përmundohemi me një, ose jemi mundu të paktën që ta japim veç një mesazh që në përmjet natyras, natyra i takon gjithve. Tash ka 7 vite që unë për zhvilloj turizmin edhe bashkë me kolegët e mi që me të vërtet po japim shumë për turizmin. Neve na ka ndodhë që në malet i takojmë brenda Kosovës dhe më shumë në Shqipëri sërbë.
por nuk kemi pas ndonjë komunikim ashtu të ashpër dhe nuk po dëshirojmë ne për me shpërndarë gjuhë të urrejtjes. Cila mendon Arineta se ka qenë fakt, themi, nëse mund të themi, është arsyeja kryesore e këtij sulmi? Friksimi juve apo çka qëndron prapa kësaj? Cili është mendimi juaj? Mendoj që sipas informacionave që i kemi deri tani nuk ka pas ndoshta një grup aq të madh për mjë drejtu një zonës si që është Zubin Potokut. Mendoj që krejt problemi është tek dy ata persona të cilët nuk janë njerëz normal, le të themi, sepse ne ishim me qantë, ishim bjeshkator me pajisje bjeshkatarisë dhe gjithçka ishte pozitive për janës tonë, dhe nëse ti me një armë mundohesh me sjellë të njëjtin nivel ose me shtën me zjarr drejt nesh natyrdashësve, mendoj që jemi dy palë që ne jemi të dëmtuar dhe ata kanë përdorur fuqinë e tyre nëpërmjet një arme.